Vazhdojmë tani me pregatitjen. Pra kjo recetë do ndryshon për sa persona që ju doni të gatuani, aq do përdorni. Unë do gatuaj për 8 persona. Pra të arsye do më nevojiten 4 patate pak më të mëdha, të lara, të pastruara, dhe të ndara në gjysë në këtë mënyrë për së gjati. Kështu pra njëherë, do i ndajmë të gjitha patatet në të njëjtën mënyrë. Tani do marrim se cilën pjesë të patates. Njëherë me anë të thikës, do bëjmë kështu vi, që ta qilim patatet në mes. Pra këto patate dhe janë të mbushura, dhe do na duen që të janë të qilura brenda. Do vazhdoj edhe pak me thikë. Pastaj me anë të një luke, të largoj pjesët brenda. Kështu pra, në këtë mënyrë. Vazhdojmë dhe veprojmë me të gjitha patatet njëjtë. Pjesët e patateve, të cilat kanë mbetur, asesi nuk do i hedhim, ose do i zieni dhe do i ruani, dhe nga të do pregatit një pirej, ose nga to do pregatisim qorpë për patatave. Kështu pra duke të gjitha patatet, pasi kemi pastruar mirë, tani do i lyej. Në një pjatë më të thellë kam hedhur 2 lupë gjelle, vaj ulliri, mund të shtoni vaj të thjesht, ose çfarëdo që keni dëshirë ju. Në vaj do hedh, gjysëm lugje të qajt me kryp, gjysëm lugje të qajt origano, gjysëm lugje të qajt piper të kuq. Do përzijej mirë bashk, dhe me këtë lyerje, do i lyejm patatet në të gjitha anët. Të i lyejm patatet edhe nga jashtë. Tani patatet e pregatitura do i fusim në furt të nxehtë 200 gradë, duke i pjekur për 20 deri në 25 minuta, por gjithmonë duke i kontrolluar. Po, që patatet do pjekjen, ne do vazhdojmë të pregatisim pjesën tjetër të recetës. Në një tigan të thellë kam shtuar një lugë gjelle ose 70 gram gjalp ose margarin, mund të përdorni edhe vaj nëse keni dëshirë. Në mbi gjalpin do hedh gjysmë çepe të bërë në rinda. Do e vendojmë mbi zjarr, nga dalë, do e skuqim qepën për 3 deri në 4 minuta. Tani do në nevojiten 400 deri në 500 gram fileta pule. Do vazhdoj që ti pres në copëza shumë të inta. I kam dorë njëherë në lenta të gjata, pastaj do vazhdoj që të heqë copëza, sa më të vogla, aq më mirë. Pra duhet të duket mishi i coptuar në copëza të imta. Të mishi gjithashtu do shtoj 100 gram përzierje pizele me karot dhe me pak patate. Të mishi dohet një lukë qaj kryp, një lugje gjysë qaj piper të kuq, si dhe gjysëm lugje të qaj piper të zi. Vazhdojmë tani i fërgojmë edhe këta bashkë me qepën. Pleci njëherë që mishi të fërgohet, pastaj do i shtojmë edhe përgjërësit e tjerë. Mishi pules do fërgohet shpejt, për 3-4 minuta dhe kemi gati. Me njëherë do i shtojmë edhe përzierje e pizeleve të karotave. Ndo shta do ju merë pak kohë pregaditja e kësa gjele, por që me të vërtet do i avlenë mundi. Në që filet të pules janë zbukur e mirë dhe janë fërguar, do i hedh të gjithë këta përbërës që u tregova pak më herët. Të ndaloj zjarit, për do i le që të qëndron këtu, dhe rësa t'i bëjnë gati të gjitha. Do i le të qëndron këtu me temperaturë të ndalur, dhe rësa të përfundoj me pregaditjen edhe e krimit.
në një tigan tjetër më zjarë, kam vënduar edhe një luk tjetër të gjelës me gjallë, pra si shtash ju mund të përdor një margarin ose vaj, por unë dhe përdori gjallë. Gjallë në temperaturë mesatare, derisa gjallëvi të shkrinjet. Tani mbi gjallëvi në shkrir, dohet 2 luk të plota me mjell. Do i përgojmë për 2-3 minute, derisa të largohet aroma e mjellit, por jo të naskuqet mjellit. Tani që 2-3 minuta që po fërgojmë, është tamam, duhet të lejojmë rrasi shtat që të skuqet, dhe hep qumësht. Qumësht do shtoj 500 ml. Do hedh një luk të qajt me kryp. Gjithashtu do shtoj edhe gjysëm lukit të qajt, piper të zi. Do përzijej dhe do pres që kremi bechamel të troshet mirë, pasta edhe do e largojnë nga zjarit. Kremi tani ka fituar edhe densin e dëshiruar dhe do e largojnë nga zjarit. Edhe patatet janë gati, pra do i kontrollojmë me anë të një piruni në këtë mënyrë, nëse janë të zbukura, do të thotë që gjithçka është gati. Tani do vazhdojmë edhe me mbushjen. Tani, mbi secilën patate, së pari, do vendojmë nga mishi të cilin e fërguam. Do i mbushim në këtë mënyrë. Do shtoni aq sa mendoni ju që është mjaftueshëm, unë do i mbush mirë. Pasi kemi përfunduar me mbushjen e të gjithave me mish, tani përmbi do hedhim bechamel kremin e pregaditur. Do shtojmë derisa të mbulohet i tërmishi. Vazhdojmë i mbushim të gjitha në të njëjtën mënyrë, por kujdes, mos të na dalë kremi jashtë patateve. Tani për mbi, do hedh kashkaval. Unë këtu kam 200 gram, por nuk besoj se do na duhet të gjitha, do bëj një herë në rinde vetëm 100 gram. Tani për mbi se cilën, do vendojmë kashkaval, atë sa keni dëshirë ju, atë sa mendoni që është mjaftueshëm, kështu nga pak për mbi se cilën. Tani, mbi se cilën, do hedh nga pak kryp speci, sa për t'i dhënë aromë gjelës. Nërsa tani, i kthejmë për sëri në furë, por tani furën do e mbajmë në 180 gradë, dhe do i lëmë brenda, vetëm për 10 deri në 15 minuta.